Dështon takimi midis presidentes së kompanisë ACR dhe përfaqësisë së minatorëve të Buqizës. Mbetet sërishe pa nënshkruar marrëveshja mes dy palëve dhe shkak për këtë është bërë një nga kërkesat e minatorëve, ajo për largimin nga puna të administratorit të minierës Medat Zogu. Pas një takimi i cili ka zgjatur rreth 5 orë, përfaqësia e minatorëve ka bërë të ditur se ka rënë dakord me akt marrëveshjen prej 7 pikash të paraqitur nga ACR, por në të nuk është përfshirë largimi i drejtorit të minierës. Pala e përfaqësuar nga Taf Koleci ka kërkuar 2 ditë afat për të diskutuar me minatorët e tjerë kërkesën e largimit nga detyrat e drejtorit, por presidenti i ACR-s nuk ka pranuar një gjë të tillë. Gjithë këto negociata që bëm gjatë gjithë këtyre orëve për neve është një diçka pozitive plus, sepse ram disa pika të përbashkëta që ne kemi kërkuar. Arritjen e kësaj marrëveshje, me sa shohim ne, e pengon vetëm largimi i administratorit Buqizës. Dhe ky administrator duhet largohet me çdo lloj kushti. Për vetëm arsye se ky tani e ka thyer admitin e të qenit si administrator, ku 700 minatorë nuk e duan. Ne do të shkojmë bëjmë edhe votim përfundimtar me ta. Dhe të dalim në kongresin përfundimtar. Qëfse ata nuk e ata do votojnë kundër Medatit, atëherë Medati nuk do të jetë aty, do vazhdojmë grevën. Minatorët e Buqizës deklarojnë se greva do të vazhdojë deri ditën e premte. Më pas komisioni i saj do të vendos hapat që do të ndërmarrë më tej. Në marrëveshjen e përbërë nga 7 pika e ofruar nga ACR-ja, janë të përfshira investimet në minier, rritje e pagës bruto me 20%, ndërsa minatorët kanë kërkuar rritje të pagës neto me 20%. Pikat e tjera për të cilat është rënë dakord janë investimi në zonën minerare D, kushte më të mira punësi dhe dhënia e pagës së 13. Greva e minatorëve hyrën në ditën e tretë të saj. Mësohet se 10 minatorët e Buqizës vijojnë të qëndrojnë në një godim pranë kompanisë ACR, ndërsa pranë ambienteve të saj janë grumbulluar minatorë të tjerë mbështetës.